Partia Demokratike në SBA i ka humbur në përgjithësi zgjedhjet e mesit të mandatit, por nuk është dërmuar plotësisht. Siç shpritej, Joe Biden deli ma vijosur nga zgjedhjet e së martës. Tashmë do të duhet të negociojë me opozitën në Kongres, që ka rifituar shumicën. Por presidenti aktual nuk u poshtrua, siç kishte shpresuar Donald Trump. Pasoja më logjike politike është se tani Biden do të jetë në gjendje të vazhdojë me strategjinë e tij me dy nivele. Nga njëra anë ai do të kërkojë me më shumë bindje një marrëveshje me segmentin e moderuar të republikanëve. Prioritetet madhore të vendit, inflacioni, energjia, ndryshimet klimatike dhe ndihma për Ukrainën. Nga ana tjetër ka mundësi që të rishpall kandidimin e tij në zgjedhjet e vitit 2024, duke u ambyllur gojën pretendentëve të tjerë nga rradhët e demokratëve. Paradoksalisht, panorama mund të jetë akoma më konfuze në kampin e fituesve. Duke parë hartën e qarqeve, duket se kandidatët Trumpian nuk kanë marrë aq vota sa parashikohej. Në fakt, sidomos në zgjedhjet për Kongres, shumë nga kandidatët ekstremist janë mundur në shtetet e lëkundura, si Ohio dhe Pennsylvania.